Kur yndyrë na trajton me hidroksidin e natriumit, ato do të zbërthehen. Produktet të këtij reaksioni janë kripra të acideve yndyrore me natrium dhe gliceroli. Reaksioni mes hidroksidit të kaliumit dhe yndyrave zhvillohet në mënyrë të njëjtë. Përfitohen kripra të acideve yndyrore të kaliumit dhe gliceroli. Këto kripra të natriumit dhe kaliumit me acide yndyrore janë të njohura si sapun. Reaksioni mes hidroksidit të natriumit ose kaliumit me gliceride gjatë të cilës fitohet sapuni quhet saponifikim.